Kreministri Edi Rama nuk ka ndërmën të hap dorheqen edhe pse opozita kërcënon me djegjen e mandateve. A në in një intervjist për Korriere de la Sera ka dekleruar se nuk e mendon fare aktin e dorheqes, përsa ko është votuar nga shumica e qytetarve. Pyetjes opozita kërkon dorheqen tuaj ju të shfar do bëni, Rama ju përgjish kështu. As nuk e mendoj këtë, unë kam marrë një mandat të qartë populor, kemi një mazhrans të qartë në parlamentën në fund, unë kam një dëtyrim për balë të mi. Nuk jam i detyruar të ndjek kërkesat e pakizës parlamentare. I vetë mi detyrimi imi është kontrata me popullin shqiptar që më ka dhënë votën për të qeverisur. A ju përën nga si për italian dhe të huaj me i denë se në këto ko ata mund të tremben, por kreministri tha. Jo, e vetë a gjë që ka bërë proteste opozitës është që i dha Shqipëris një mesaj negativ me një dhunë absurde, por me rezultat zhgënjues. Pasoj e vetë konkrete është shkatrimi një dhe arti, një kërpurdh, që ishte instaluar në oborin e selisë të qeverisë. Ndërka ishë në mbledin e grupit të Parti mëso e partijës socialiste, mësohet se Rama ka thënë se nuk ka vend për zgjede të parakoshme dhe ju ka kërkuar deputetve të vazhdojnë punën për zgjedit vendore.